Përshëndetje nxënës, në lëndën qytetari do të marrim temën si për marsit zgjidhin probleme, ku nxënësi identifikon disa nga rreziqet e mundshme të vendimeve të biznesit, përshkruan rreziqet dhe përfundimet e vendimeve të biznesit, analizon informacionin për një problem, zbaton procesin e zgjidhjes së problemeve të biznesit, merë vendime të mirë menduara. Atëherë kemi parë në mësimet e kaluara se biznesi shpeshherë duhet të marrë vendime për të zgjidhur situata dhe probleme të ndryshme. Atëherë, cilët janë hapat që ndiqen për zgjidhjen e një problemi? Hapi i parë, përshkruani qartë problemin. Hapi i dytë, përgatitni një listë me ide për zgjidhjen të mundshme të problemit tuaj. Hapi 3, bëni një listë të rreziqeve dhe të përfitimeve për secilën zgjidhje. Hapi 4, peshoni çdo veprim për të parë se cili ka më shumë anë pozitive dhe më pak rreziqe. Dhe hapi fundit, merrni një vendim që sjell më shumë përfitime dhe më pak rreziqe. Tërë le të shojmë hap pas hapi, hapat për zgjidhjen e problemeve. Si që pam hapi i parë, përshkruani problemin qartë. Ka dhe një problem, furnizuesi nuk mund t'ju furnizojë me hot dogë të përgatitur me mish viçi. Atëherë si ta zgjidhim, kalojmë tek hapi i dytë, përgatisni një listë me ide për zgjidhje të mundshme të problemit tuaj. Japim disa zgjidhje. Zgjidhja e parë, vendosni të shisni hot dog me mish gjelteti dhe me çmime të ulët. Zgjidhja e dytë, reklamimi. Hot dogët e përgatitur me mishin e gjelit të detit kanë më pak yndyrë se sa ata me mish viçi. Zgjidhja e tretë që ofrojmë, mbyllni kioskën për një javë dhe gjeni një furnizues të ri. Cila zgjidhje mund të ishte më përshtatshme? Kalojmë tek hapi i tretë. Bëni një listë të rreziqeve dhe të përfitimeve për secilën zgjidhje. Pra kemi tre zgjidhje që dham. Rreziku: klientët e përhershëm, të cilët nuk ju pëlqejnë hot dogët me mirë gjelteti, mund të mos vinë më. Por përfitimi: ka mundësi që të rriten fitimet pasi konsumatorët që kujdesen për shëndetin mund të mirëpresin ide tuaj të re. Zgjidhja e dytë që dham, rreziku: reklamimi kushton para, pra të bësh reklamë është e kushtueshme, por përfitimi: tabelë re tërheq klient të rinj, pra nëse bëjmë një reklamë të bukur do të tërheqi klient të rinj. Kalojmë tek zgjidhja e tretë, rreziku: humb klientët dhe parat, pra nëse mbyllim do humbim klientët dhe parat. Përfitimi: furnizuesi i ri është vendas, kompania ju ofron çmime më të ulta prej distancës së vogël. Pra nëse gjejmë një furnizues të ri, mund të kemi përfitime, por varet a do e gjejmë apo jo furnizuesin e ri. Kalojmë tek hapi i katërt për zgjidhjen e problemit. Peshoni çdo vendim për të parë se cili ka më shumë anë pozitive, cili më pak rreziqe. Pra nga tre zgjidhje do zgjidhim atë që është më mirë për neve. Dhe hapi i fundit, merrni një vendim që sjell më shumë përfitime dhe më pak rreziqe. Këta hapa për marrjen e vendimit dhe zgjidhje problemeve ndihmojnë edhe në ecurinë më tejshme të biznesit. Pra cili nga zgjidhjet do të ofronit ju? Kalojmë në tekst në faqe 70-71. Do të lexojmë pjesët e tekstit, pra sipas paragrafeve, dhe do të shpjegojmë dhe fjalët kyç të mësimit, pra fjalët me të zeza, rreziku, pra që sjell në biznese, përfitimi, kur merren vendimet e duhura pra në zgjidhjen e problemeve, oferta që të ofrojnë, pra kemi oferta të ndryshme. Do kaloni, janë rënditur hapat për zgjidhjen e problemit dhe është dhënë një situatë, pra
ku zbatohen hapat në zgjidhjen e problemit. Pasi të lexoni pjesët në tekst, do të kaloni tek rubrikat. Të kuptoj konceptet dhe idejet e kryesore të mësimit, do të plotësoni fjalitë dhe ana. Çfarë quhet rrezik? Përfitimi është reklama ka si qëllim. Mbështetuni tek teksti për të dhënë përgjigje pyetjeve. Të zhvillojmë aftësitë të menduarit, janë dhënë dy pyetje. Sa të rëndësishme janë aftësitë për zgjidhjen e problemeve për një sipërmarrës që po hap një biznes? Pse? Pra sa rëndësishme është që ai të di të zgjidh probleme, që të di të ndjek hapat e dhënë për zgjidhjen e problemeve? Cilat janë ato vendime biznesi që sjellin rritjen e përfitimeve? Janë vendimet e drejta. Pra pasi analizohen të gjitha hapat e curia e problemit dhe përfitimet apo rreziqet që marrim nga zgjidhja e problemit, ne do të zgjidhim zgjidhjen më të përshtatshme për biznesin. Të zhvillojnë shprehit e qytetarisë. Mendoni për një problem që duhet të zgjidhë një biznes, ose ndoshta edhe shkolla juaj. Pra tregoni një problem të një biznesi të caktuar ose edhe të shkollës dhe jepni tre zgjidhje. Pra të mundshme ku të paraqitet rreziku dhe përfitimi. Pra nga ato lloj zgjidhjesh. 2. Nëse ju nuk keni fuqi për ta zgjidhur një problem, cilat janë hapat që duhet të ndërmerrni për të përmirësuar ose zbutur atë? Tani, cilat janë, duhet të këshillojmë me dikë tjetër? Pra që është i suksesshëm, që di të zgjidh probleme, pra të kërkojmë ndihmë. Do të plotësoni në tekst pyetjet që janë për të plotësuar dhe jepni përgjigje shkurt disa pyetjeve tjera. Për t'i diskutuar më pas. Mirë pafshim.